Përshëndetje zonja dhe zotri, flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem me ju gjatë minutave. Në vazhdim këto ishin zhvillimet kryesore. Ramush Haradinaj u udhëtoi sot për në Hag për të ballafaquar me gjykatën speciale. Kryeministri në dorëheqje nuk foli për mediat, teksa në Facebook tha se do të mbrojtë drejtën e kosovarëve. Në Hag udhëtoi edhe Jakub Krasniqi, kurse Shukri Buja përfundoi intervistimin. Sot është protestuar kundër rasizmit me motën kundër vrasjeve institucionale. Marshi protestues ka nisur nga sheshi Skënderbeur për të vazhduar deri tek Këshilli Prokurorial i Kosovës. Boris Johnson është zgjedhur kryeministër i ri i Britanisë së Madhe. Konservatori Johnson fitoi zgjedhjet e brendshme partijake. Ai është mik i Kosovës teksa është uruar nga drejtuesit institucional të Kosovës. Ramush Haradinaj u udhëtoi sot për në Hag. Itinerari i udhëtimit nuk ka qenë i lehtë, pasi gjithçka është vonuar. Ai është detyruar të udhëtojë për në Hollandë me avionin privat të zëvendës kryeministrit dhe kryediplomatit kosovar Bezhet Pacolli. Haradinaj nuk ka folur për mediat, teksa në Facebook ka shkruar se do të mbrojë të drejtën e kosovarëve. Detajt i ndjekim bashkë nga materiali i përgatitur nga gazetari Besnik. Diku ka mesdita, familjare bashkëpunëtor të Ramush Haradinajt zbarkojnë ka hyrja VIP në aeroportin Adem Jashari. Këta dhe të tjerë përfaqësues të protokollit të shtetit janë këtu për t'i paraprirë procedurave të përcjelljes së Haradinajt për në Hag. Të pramten në 19 korrikut ish komandanti i UÇK-s për zonën e Dugaxhinit dha tërheqje të parevokueshme nga posti i kryeministrit, pasi që i ftesë për të marrë në pyetje si i dyshuar nga gjykata speciale në Holandë. Sakt në orën 12, eskorta kryeministrore e sjell Ramush Haradinajn për të nisur në destinacion ku të mërkurën do përballet me prokurorët e posaçëm të dhomave të specializuara. Por hesapet ndryshojnë brenda pak minutash. Shefit të qeverisë për 2 mandati u shty fluturimi i rregullt. Por Haradinaj pritjen vendosi të mos e bëjë në seksionin VIP të aeroportit. Eskorta e ktheu atë për në shtëpi. Tek pas më shumë se 2 orë, e ktheu prapë në vendin e njëjtë. Lorek. Përveç një shkrimi paraprak në rrjetet sociale, kryeministri në largim i ka ikur kontaktit me gazetarët. Tërësisht në të drejtën e Kosovës, i palëkundur për vendimet e mia jetësore dhe i patrazuar e ballart, Kosova ka ecur përpara në rrugtimin euroatlantik dhe është më e fortë se kurrë në rreshtin e paqes dhe miqësitë të përhershme me SBA-n. Kosova është e gatshme të dialogojë me Serbinë deri në arritjen e një marrëveshje finale ligjërisht obliguese, përfshi njohjen reciproke në kufit ekzistues, por tregun e japim vetëm për njohje. Me nder ka mbrojtur të drejtën tonë dje, sot dhe do ta mbrojë gjithmonë. Në fakt tokën e Kosovës, Ramush Haradinaj e lëshoi në orën 3:20 të pasditës, kur përfundimisht u nis drejt shtetit ku do të përballet me specialen. Aeroplani që e bart atë është pronë e Bezhet Pacollit, ndonse mëngjesin e së hënës nga kabineti i ministrit të jashtëm në ikje, mohuan se Haradinaj do të fluturoj me avionin personal të kryediplomatit kosovar. Në fakt shkuarja Ramush Haradinajt për të përballur me drejtsinë në Hag për këto 14 vjet është e treta. Dhe gjitha këto sfida afer i qëndroi bashkëpunëtori Haki Shatri. Po shpresoj që shpejt e pres për tretën herë t'ju kthy triumfues dhe do të kthehet triumfues. Është shumë trishtuese në këto vite ky njeri të mbahet, të merret, të maltretohet, familja, institucionet, partia vet. Shpresat për Shatrin janë se pas marrjes në pyetje në Hag, Haradinaj do t'i kthehet politik bërjes. Na në mëngjes e kemi filluar ditën me takim të mëngjesit, edhe porositi kemi marrë se të vazhdojmë të punojmë njësoj, sikur çdo ditë tjetër, presim që ai ta kryej këtë obligim që ka marrë, të kthehet shpejt, edhe kemi obligime kushtetuese derisa ndodhin ndryshimet në zgjedhje, një qeveri e re, kushdo që vjen. Ndryshe gjatë të hënës në drejtim të Holandës për të përballur me specialin, udhëtoi ish-zëdhënësi i UÇK-s dhe ish kryeparlamentari Jakub Krasniqi. Krasniqi nuk ka treguar se në çfarë cilësi është ftuar për intervistim në Hag.
Teksa Krasniqi dhe Haradinaj nuk e kanë kryer ballafaqime me prokurorët e specializuar, një gjë të tillë ka bërë Shukri Buja, ish komandanti UÇK-s për zonën e Nërodimës. Reagime me shkuarjen e Haradinajt për në Hag ka patur edhe në Beograd. Shefi diplomacisë serbe Ivica Dačić ka thënë se kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka dhënë dorëheqje për t'u paraqitur si viktim e gjykatës speciale dhe t'i fitojë zgjedhjet parlamentare. Ai ka shtuar se kjo nuk ka ndodhur për shkak të presionit fuqive të huaja. Sipas Dačić, kjo është masa strategjike e Haradinajt sepse ai e dinte se do thirret për të dëshmuar dhe se kjo nuk do të thotë se ai do të dënohet automatikisht, citohet këtë thënë kryediplomati i Serbisë. Dorëheqja e Haradinajt nga posti i kryeministrit të vendit ka sjellur edhe implikime serioze politike. Është lëvizja vetëvendosje, ajo që nuk po provon dhe nuk po pranon për një qeveri të mundshme teknike, po kërkon zgjedhje të jashtëzakonshme. Detajet nga materiali bashkë. Qeveri teknike, jo. E zgjedhjet jashtëzakonshme, po. Kjo është ajo çfarë po dua në lëvizjen vetëvendosje që nga dita kur dha dorëheqje Ramush Haradinaj. E kërkesat e tyre i bën të qarta në një konferencë për media, edhe të martën, teksa duan takim me presidentin e vendit për këtë çështje. Që vetëm mbledhja ku caktohet data e zgjedhjeve të reja ka kuptim në Kosovë. Kështu që nëse ne identifikojmë që presidenti po manipulon, pe keq përdor pozitën e vet dhe po e lozë skenarin e PDK-s, lëvizja vetëvendosje në javën e ardhshme, së bashku me Lidhjen Demokratike të Kosovës, të cilës ne do t'i drejtohemi, do të thërras seancë të jashtëzakonshme për vetë shpërbërjen e Kuvendit Republikës Kosovës. Konjufca këmbguli se s'do të ketë qeveri teknike. Ne do të refuzonim çfarëdo opsioni të një qeverie e cila do të ndodhte pas zgjedhje. E Besnik Bislimi, nënkryetari i lëvizjes vetëvendosje, pati një kërkesë për qeverinë në largim. Nuk guxon të avancoj apo të paraqitet në emër të Kosovës lidhur me asnjë marrëveshje apo aranzhment sa i takon Serbisë apo çështje që ndërlidhen me marrëveshjet më hershme me Serbinë. Nuk mund të mirret me përgatitje të draft buxhetit për vitin e vjem. Bislimi tha se tani për tani Kosova ka qeveri teknike. Gjykatës speciale do të rikthehemi edhe me një lajm të fundit që vjen në redaksinë e Klan Kosovës, edhe një ftesë për një ish luftar të ushtrisë qendrore të Kosovës, thotë ndjej një obligim moral e qytetarit. Ju njoftoj se sot rreth orës 14:20 minuta ka marrë ftesë nga dhomat e specializuara në Hag të paraqitet më datë 2 tetor 2019. Bëhet fjalë për Avdi Ibrahimin, zëvendës komandant i brigadës 128 të zonës operative të Prizrenit. Përkundër bindjeve që kam për këtë gjykatë politike të sajuar nga shpifjet të pavërtetat e shtetit serb për të njëllosur luftën e pastër të ushtrisë qendrore të Kosovës, edhe pse unë nëpërmjet shkrimeve të cilat i kam bërë publike kam shprehur hapur kundërshtimin e kësaj gjykate të ngritur mbi bazën e raportit të dikmartit, por që ka miratuar Këshilli i Evropës. Njerit është miratuar edhe në Kuvendin e Kosovës. Edhe pse dihet botërisht se në luftën e Kosovës shteti i Serbisë ndaj popullatës së Kosovës ka kryer krime ekonomike e shkatrime, e ka bërë plagëshkitje nga më të ndryshmet, njëkohësisht dhe ka bërë masakrat pa para mbi popullatën shqiptare në të gjitha grup moshat, duke besuar në drejtësitë pa anshme, do të paraqitem në kohën e caktuar në hetuesin e gjykatës speciale për intervistim. Pra ka qenë shkrimi autorial i Avdi Ibrahimi, zëvendës komandant në brigadën 128 i ftuari i radhës nga dhomat e specializuara në Hag. Sot ka udhëtuar kryeministri në dorëheqje Ramush Haradinaj, të njëjtën gjë ka bërë ish zëdhënësi dhe ish kryeparlamentari Jakub Krasniqi. Shukri Buja veç më ka kryer intervistimi, pritet intervistimi edhe i Bislim Zyrapit, teksa ftesat pritet jenë edhe për drejtues tjerë edhe ish luftar të ushtrisë qendrore të Kosovës, paktën sipas asaj çfarë është raportuar në medie. Por gjithsesi, sidomos zhvillimi i fundit, dorëheqja e kryeministrit Haradinaj në bazë të ftesës nga gjykata speciale ka sjellur implikime serioze juridike, por edhe politike në skenën vendore. Për gjitha këto do të flas sot në një intervistë me juristin avokatin zotin Besnik Berisha, për të parë reflektimet e tij karshi këtyre zhvillimeve të fundit. Zoti Berisha, mirë se erdhe në studio në Informacion.
Nisim me udhëtimin e kryeministrit në dorëheqje, Ramush Haradinaj i tha se këtë po e bën si qytetari i Kosovës, jo si kryeministër i vendit, është dorëhequr për një zhvillim të tillë. Si e keni parë ftesën e gjykatës speciale ndaj tani më kryeministrit në dorëheqje Ramush Haradinaj? Mendoj që është një ftesë e pritur përballë asaj çfarë dhomat e specializuara kanë në jurisdiksionin e saj, duke ditë që kanë në cak tetore, po në vitin 98 deri në vitin 2000, pra fund viti i vitit 99. Në kupton që zotëria Haradinaj si komandant i një zone relativisht të përfolur dhe një zone relativisht të ndjekur edhe nga institucionet e drejtësisë më herët, ndjekje që i kishte pasur edhe për vetë zotërin Haradinaj, sigurisht që ka qenë e pritur. Natyrisht që një pjesë e komunitetit jurista ka besu se në qofë se është gjyku 2 herë, po vetë fakti që u ndalën në Francë aso kohë me një urdhër arrest për cilin u implikuan gjitha institucionet e Republikës Kosovës për ta sjellë në vendlindjen e tij, ishte sinjal që ka mundësi që qoftë nga Republika e Serbisë, përkatësisht nga regjimi i aso kohë ishin gatuar prova ose edhe nga njerëz këtu që pretendojnë që janë palë dëmtuar, që kanë humbë të dashurit e tyre, që fajsojnë direkt dikën, ose zotërin Haradinaj si përgjegjësi komanduese ose ushtarët e tij për përgjegjësi direkte. Pa kush e thot se ishte pritur ftesa ndaj Haradinaj marr parasysh 2 proceseve të ndryshme. E kemi diskutuar mendoj edhe në studiot televizive që kurdo që është përmend justifikimi që zotëri Haradinaj nuk mund të jetë ai që ndiqet penalisht nga dhomat e specializuara për shkak të ndjekjes më hershme, pra për shkak të 2 gjykimeve vlerësuese të tij në 2 instanca, unë e kam shprehur mos pajtimin tim për shkak se unë besoj në taktikat nga njëherë edhe djallëzore të prokurorisë për ta dhënë dikën së paku në cilësinë e dyshuarit. Ata dinë dhe munden për të gatuar një identitet faktik, për të sjellë 2-3 dëshmitar të ri dhe 2-3 palë të dëmtuara të reja dhe me automatizëm çdo fakt, çdo palë dëmtuar dhe çdo identitet i akt akuzës i cili nuk është trajtuar nga dhoma e Tribunalit Hagës aso kohë, përkatësisht nga akt akuza Carla Del Pontes, është ligjërisht e lejuar që të ndiqet. Sa do të provohet ajo apo nuk do të provohet, mendoj që është herët për të folë, por është shqetësuese se ftesa vjen në një stad goxha të avancuar të hetimeve, pra përderisa dhomat e specializuara vazhdojnë të punojnë me vite tashme, dhe përderisa ne kemi një marrëveshje aktive me Hagën, përkatësisht me Holandën për të pasur linjën e tyre në rast se konsiderohet e nevojshme, ftohen institucionet e Republikës Kosovës, përkatësisht ftohet kryeministri i Republikës Kosovës dhe sigurisht qytetarë tjerë, ish ushtarak, edhe aktiv mbase mund të jenë forcat e armatosura të Republikës Kosovës. Mirë, sa mund të jetë serioze, marr parasysh asaj çfarë është thënë, çfarë është konfirmuar nga kryeministri në largim Ramush Haradinaj është ftuar në cilësinë të dyshuarit, por nuk janë dhënë shpjegime plotësuese, nuk ja dhënë detaje se për çfarë mund të ngarkohet ose për çfarë dyshohet. Sa është serioze kjo ftesë ndaj tij? Unë mendoj që kushdo që e ka menduar me ftu zotën Haradinaj një kryeministër në detyrë në një shtet i cili po kalon nëpër shumë vështirësi për ta mbajtur veten përballë armiqve, po sigurisht për të qenë në harmoni me mesht, e ka menduar mirë nëse duhet apo nuk duhet dhe cilat janë implikimet e një ftese të tij, një ftese për të si person i dyshuar. Mendoj që është serioze, nuk duhet ose paku zotëria Haradinaj dhe as mbrojtësit e tij kushdo që do të jenë ata në të ardhmen, ose tash nuk duhet ta injorojnë ose ta nënvlerësojnë, sepse unë mendoj që me vetë faktin që është ftuar në cilësi të personit dyshuar, është ftuar me statusin e kryeministit pas, përderisa ai ishte në postin e kryeministit, ka mbajtur takime me hetues të tribunalit ose dhoma specializuara, në kupton që kemi prova së paku që justifikojnë dyshim të arsyeshëm, sepse përndryshe ftesa do të mund të sfidohej. Në çdo person që ftohet, edhe në Republikën e Kosovës po do të ndodhte kjo, që ftohet nga një prokuror. Si sfidohet kjo? Sfidohet para një gjyqtarit procedurës paraprake. Kushdo që mendon që nuk e meriton për ta quajtur kështu me gjuhën popullore statusin e personit dyshuar, pra mendon dhe beson që nuk ka prova kundër tij, qoftë edhe një vetme për ta shtytuar një dyshim të arsyeshëm për implikimin e tij në një vepër që ndiqet sipas jurisdiksionit dhomës specializuara, i bie që mund ta sfidoj ftesën në këtë stad. Mirë, po unë mendoj që ata mund bëhet edhe pa shkuar në Hag, për shembull, mbrojtja me shkrim e jep justifikimin ose jep shpjegimet alibit ose gjithçka tjetër. Të marrë ftesën e zotit Ibrahimi, si ishte mbi emrin e këtij të fundit
që ishte ftuar për 2 tetor, nëse ai beson që nuk ka prova të cilat e justifikojnë, ai mund ta sfidoj çdo ftesë e cila konsiderohet e kundërligjshme ose çdo veprim i kundërligjshëm i prokurorisë për ta ftuar dikën në cilësinë në personin të dyshuar, duhet ta kesh së paku një provë. Pra së paku një provë që justifikon dyshimin arsyeshëm. Dhe ajo provë nuk mund të jetë letër e shkruar në mënyrë anonime, por duhet të jetë së paku një person i cili paraqitet në cilësitë palës dëmtuar, pretendon që i shkel një drejt ose eventualisht e ka humbur një antar të familjes së tij. Ka patur raste të tilla deri tani sepse ftesat nuk janë bërë për pak njerëz. Është një seri e njerëzve që kanë bërë dhe do të vazhdojnë edhe më tutje. A ka patur rast tillë kur dikush e ka sfiduar? Jo, në Kosovë nuk e di, më duket njëherë është sfiduar një ftesë, mos gabofsha, ka qenë për zotin Limaj në për rast tjetër që ka qenë në Republikën e Kosovës. Po jo për gjykat speciale. Jo, me jurisdiksionin e dhomat specializuar deri më tani vetëm një veprim procedural është atakuar ose është kundërshtuar në gjykatën kushtetuese nga kolegët të mi, të cilët e kanë vlerësuar që ftesa me ofru i akuzuar, përkatësisht i dyshuari ose personi pandehur me ofru prova, siç pretendonin ata libra, shkresa, ditar, gjithçka tjetër, ishte në kundërshtim me shkeljen e parimit të mos inkriminimit të vetvetes, pra nuk janë të detyruar kushdo që ofrohet atje, vetëm detyrim që e ka me paraqit veten personalisht dhe natyrisht me dhënë informacione e tij mbi identitetin e tij. Gjithçka tjetër gëzon të drejtën për të heshtur dhe mbrojtur mënyrën siç e den ose siç dëshiron ai. Kështu që nuk për ta përmbledhur, nuk është sfiduar asnjë ftesë, nuk besoj që do të sfidohet as nga zotëria Haradinaj, me vetë faktin se zotëria Haradinaj është përgjigjur në këtë cilësi, por unë mendoj që hetues tashmë kanë një strategji, kanë një listë, po u afrohet edhe atyre fundi i mandatit, sepse dihet që ligji në Kosovë ka hap një mandat vetëm për 5 vite dhomat specializuara, përfshi edhe prokurorit specializuar, kështu që ata duhet veprojnë ose me pushim hetimesh ose me ngritje të akuzave për persona që konsiderojnë që kanë siguruar prova për një dyshim të bazuar. Mi po flasim në plan të parë për shkuarjen e Haradinajt nesër në orën 10 ai pritet ta ketë intervistimin, bazuar në atë çfarë thoni ju, zoti Berisha, kur vlerësoni se në fakt institucioni i tillë dhe prokurorët janë goxha serioz në këtë ftesë, marr parasysh e kanë ftuar një kryeministër që është dhe që realisht u dorëhoq nga një situatë e tillë. Mund të ndodhë që Haradinaj të mbetet në Hag, potencialisht po e quaj kështu? Okej, juridikisht po, mund të ndodhë, logjikisht nuk ka shans. Që do të thotë kjo? Që do të thotë? Juridikisht, ka të drejtë prokuroria me kërku mas sigurie për çdo person që ka ftuar në cilësi të pandehurit ose të dyshuarit dhe që beson që janë plotësuar njëra nga kushtet që është e domosdoshme, pra dyshimi i bazuar që ai të jetë implikuar në kryerjen e një vepre penale që ndiqet sipas jurisdiksionit të dhomave të specializuara, dhe njëri nga kushtet tjera që duhet plotësuar domosdoshmërisht po ashtu, është ekzistimi i rrezikut të ikjes, pengimit provuarit, pra pengimin e dëshmitar, siç kishim të lashët e mëhershme edhe në procese këtu po dhe jashtë vendit, dhe përsëritja veprës penale. Ekzistimi i logjika, shka thot logjika, zotëria Haradinaj nuk mundet asnjëherë të mbahet përballë dhe besoj që do duhej të ishte i turpruar kushdo prokuror që do të pretendonte se zotëria Haradinaj ka potencial të persone që i shmangët drejtësisë dhe mund të shmangët drejtësisë në rast se ai akuzohet për një vepër. Bazuar në kaluarën e tij, sepse disa herë është përballur, disa herë është liruar, ju ka përmbajtur gjitha kushtet përcaktuara nga gjykata Sokova, është kthyer kurdo që është kërkuar, është ndërprej masa për burgimit, është ricaktuar masa për burgimit, është liru, kthyer në rrezikim, pra asnjëherë zotëria Haradinaj nuk ka manifestuar që ka prirje për t'u shmangë drejtësisë, sa i përket ndikimin në procesin e provuar në dëshmitar, prova materiale e tjera, rezultant se kjo edhe ashtu po bëhet jashtë syve të institucionit të Republikës Kosovës, nuk është pa mundur me ndiku sepse duket që dhomat e specializuara vetëm kanë bërë sigurimin e pranisë dëshmitarëve ose eventualisht palëve dëmtuar, kanë siguru prova që nga pas lufta, po pse edhe nga gjatë luftës, ekzaminimet të ndryshme mjekoligjore që janë bërë edhe nga institucionet e Serbisë, sepse ligji për dhomat e specializuara gati se ju jep të drejtën me marrë prova kudo që ata e konsiderojnë që janë të nevojshme për të mbështetur një dyshim të bazuar. Kudo, që do të thotë kjo kudo? Kudo, në kupton se edhe në Serbi, edhe absolutisht edhe në Serbi. Ligji nuk e përjashton marrjen e provave në Serbi. Shpesh kanë qenë akuzat se me fjalë dhe me deponimet të Serbisë
gjithçka po bëhet për të njëllosur shtrilimtarët. Nuk mund të përjashtohet ajo, por mos harro se deponimet mjaftojnë për të iniciuar procedurën kundër dikujt. Por që dikush të akuzohet dhe dikush të mbahet ose të shpallet fajtor për kryen e një vepre penale, nuk mjafton vetëm deponimet e zyrtarëve të Republikës Serbe. Duhet patjetër të ketë prova konkrete, prova bindse dhe të parëzueshme, pra juridikisht të parëzueshme për që dikush të shpallet fajtor. Dhe kushti i tretë që duhet plotësohet është përsëritja e veprës penale. Me vetë faktin që jurisdiksioni i këtij i dhoma specializuar është vetëm i kufizuar pra 98 deri në vitin 2000, nën kupton që zotëria Radina dhe askush tjetër nuk ka shans me i përsërit veprat që pas ka tentuar ndonjëherë ose që dyshohet që ka tentuar ose eventualisht që dyshohet që i ka kryer edhe tash. Kështu që kushdo prokuror kam përshtypjen nesër kurdo që interviston zotëria Radina, nëse veç arrin ta mbaroj brenda orarit ditor, zotëria Radina me plot logjik dhe bindje them që ai do duhet të kthehej në Kosovë pas edhe një kërkesë të vetme. Situata mund ndryshoj, gjithsesi situata mund ndryshoj në rast se prokuroria siguron provat mjaftueshme për të ngritur një akt akuzë kundër tij ose kundër kujt tjetër. Haradinaj nuk ka marrë me veten avokat, por do ta ketë një ekspert ligjor, mbase sipas deklarimit të tij publik, për të ballafaqohuar me prokurorët e specializuar. Si shpjegohet kjo? A shpjegohet kjo se Haradinaj është i bindur në një farforme në pastërtinë e gjithë veprimtarisë të tij, edhe për këtë çfarë dyshohet nga dhomat e specializuara, apo çfarë do të thotë kjo në logjikën juridike? Në logjikën juridike do të thotë gabim i zotit Haradinaj. Kushdo që ballafaqohet me një dyshim për implikim në krime lufte të cilat kanë për jurisdiksion dhomat e specializuara, do duhet të bëjë më të mirën e tij për të mbrojtur në mënyrën më të mirë që den ai dhe mundet përmes asaj çfarë ofron ligji. Një prej mjeteve nuk reflekton fajsi kështu në parim. Absolutisht jo, përkundrazi. Jo. Njëjtë sikurse me reflektu fajsi kurdo që e thirr dikan prokurori. Është identik ajo. Avokati është vetëm një asistues, një mbrojtësi të drejtave të tij, një këshillues më i mirë i mundshëm për përgjigjet që duhet t'i jap përballë dhomat specializuara. Shteti, përkatësisht dhomat e specializuara kanë një arsenal provash, kanë pas mundësi përgjimesh, kanë pas mundësi vëzhgimesh, kanë pas po flas për kohën kur bie jurisdiksioni për atë periudhë, sepse s'mund ta vëzhgojnë dikën ose ta hetojnë sot për atë periudhë. Kanë pas mundësi prova materiale dëshmitare kështu me radhë. Zotëria Haradinaj vetëm drejt që e ka të drejtën për ta ditë se për çfarë dyshohet, cilat janë pretendimet kundër tij, cilat janë provat kundër tij të siguruara, pra mbrojtjes i lejohet për të pasur qasje në provat e tij kundër tij dhe natyrisht për t'u asistuar në mënyrën më të mirë të mundshme nga mbrojtja. Ekziston një drejtë pa kontestueshme. Ai ka të drejtë të konsultohet me mbrojtjen e tij para marrjes në pyetje dhe gjatë marrjes në pyetje për secilën pyetje që ai e konsideron të nevojshme që i kërkohet asistenca mbrojtjes. Po në dorën zemër nuk e besoj që ai nuk do të asistohet edhe nga avokat tjerë. Mrena për mrena. Paktën unë ju referova deklarimit të tij publik. Deklarimit të tij publik. Mbase nesër do të ndryshojë situata. Mund të jetë, sikurse mund të jetë që zotëria Haradinaj absolutisht zgjedh të drejtën e tij për të mbrojtur në heshtje. Mund ta bëjë një gjë të tillë. Absolutisht mund ta bëjë një gjë të tillë dhe në kushte normale unë do e rekomandoja zotërin Haradinaj për të isha mbrojtësi i tij. Pse? Sepse barat provuarit i bie prokurorisë. Është e vështirë sot, pas 20 vite pas luftës, të shkosh dhe t'japësh detaje të veprimeve ose mos veprimeve tua në një vend përveç nëse i ke të shkruara. Ai mund ta di për veten e tij, po asnjëherë kur nuk mund ta di për veprimet e ushtarëve të tij, e zavencëve të tij, zavencë komandantëve, policisë ushtarake, e kështu me radhë. Pra, një komandant i aso kohë, i ushtrisë shqiptare, e ka të vështirë për bindjen time, sepse nuk kemi qenë ushtri e rregullt me teknologjinë që e kemi sot, për ta mbajtur dhe për ta evidentuar secilin veprim, secilin urdhër. Zotëria Haradinaj në rastin më të pafavorshëm do të diçet për përgjegjësi komanduese. Zoti Berisha, keni informata se bëhet fjalë për përgjegjësinë komanduese në këtë situatë? Unë mendoj që zotëria Haradinaj nuk ka asnjë logjik vetëm të ftohet për veprimet e tij, pra veprimet direkte të tij, sepse po të ishte kjo, zotëria Haradinaj do të përgjigjej deri më sot 101.000 herë në Republikën e Kosovës. Zotëria Haradinaj, logjika, gjithmonë logjika juridike, jo që i referohen letrave të dikujt ose konspiracione, por logjika juridike që se zotëria Haradinaj është i ftuar në dhomat e specializuara si komandant i
zonës e operative Dugagjinit, e cila zonë edhe sot të kësaj dite mbetet me një problematik të pasgjidhur, pra në aspektin juridik ose në aspektin e drejtësisë, edhe sot të kësaj dite ka persona të cilët nuk u dihet adresa, të gjitha komuniteteve, jo vetëm komunitetit serb që pretendohet, por gjitha komunitetet. Kështu që zoti Haradinaj në rastin më të pafavorshëm mund të ketë ftesën për të përgjigjur si komandanti i asaj zona. Ti kthehemi pak në kohë problemit të tillë përgjegjësisë komanduese natyrisht, por edhe deponimeve ose akt akuzës që e pati ngritur Tribunali i Hagës. Në 2 raste për përgjegjësi komanduese ishte hetuar edhe në atë situatë edhe gjykuar zoti Ramush Haradinaj, por nuk ishte patur fakte për një gjë të tillë në ndërlidhshmërinë po e quajt veprimeve. Çfarë saktësisht ishte bërë atë kohë, nëse ju kujtohet? Ajo çfarë prokuroria kishte dështuar aso kohë, kishte dështuar për të bindur gjykatën se para kishte ekzistuar një qendër ndalimi në fshatin Jablanic, ku njerëz pretendohej se ishin marrë, ishin torturuar, ishin maltretuar, mbajtur në kushte të padenja ose në kushte të njerëzore, siç e përcakton kodi edhe sot edhe atëherë. Pra prokuroria kishte dështu për këtë, dhe në ato raste kur ka pas dilema që për disa palë të dëmtuara, deklarimet e dëshmitarëve ishin komplet shfaqësuese për zotin Haradinaj, pra thonin nga momenti kur e kemi takuar, neve na ka thënë kështu, ka thënë që ju jeni të sigurt, mund të shkoni, nuk do të ndodhë asgjë kështu me radhë. Pra prokuroria ka dështu aso kohë për të mbështetur pretendimet e tyre për ekzistencën edhe të strukturës madje, sepse kishte dilema nëse ka pas një strukturë të organizuar apo ishin grupacione siç kishte filluar në fakt ushtria shqiptare e Kosovës, pa një strukturë të organizuar, pa një urdhër unifikues nga shtabi i përgjithshëm deri në zonat dhe nën zonat e ndarjes se si kanë qenë aso kohë. Kështu që në këtë bazë ka fituar pafajësinë zoti Haradinaj. A mund t'i kthehen këtyre pikave për Jo, asnjëherë ligjërisht jo, sepse edhe pse kishte tendenca që të hiqe nga ligji për dhomat e specializuara parimi që njohim ne jo 2 herë për të njëjtën çështje, ose ne besin idem, edhe çështjet e gjykuara nuk mund gjykohen edhe një herë. Megjithatë është arritur në fund që të mbetet ajo, por e kanë lënë me një përjashtim që mund të gjykohet dikush në rast se konstatohet se gjykimi ose se ka prova të reja. Prova të reja janë çështje tjetër. Pra prova të reja për diçka që ti je shfaqsu, për diçka që ti je shpallë fajtor, nuk mund të përdoren asnjëherë më. Mund të përdoren nëse ka përfunduar një hetim dhe rifillon një hetim bazuar në prova të reja, sepse ke përfunduar hetimin si prokurori dhe tash ke mundësi. Krimet të ashtu quajtura nën jurisdiksionin e dhoma specializuar nuk arrin parashkrim asnjëherë, pra nuk vjetërsohen. Kështu që ato krime për cilat dikur ka pushu hetimi ndaj dikujt dhe nuk janë siguruar provat mjaftueshme, nëse dalin prova të reja mund të iniciohet procedura sërish. Ndërkaq nuk kjo dallon me çështjen e gjykimit. Nuk mund gjykohet askush pavarësisht sa dëshmitar nesër kanë me dalë dhe pavarësisht çfarë prove nesër do del, nëse është shfaqsuar për identitetin e njëjtë faktik, pra për atë gjendje faktike. Zoti Haradinaj ka imunitet të plot nga ndjekja penale për çështjet të cilat veç ka kaluar në gjykatën e Hagës aso kohë. Dua të mbetem mende në argumentimin juridik zoti Berisha, besoj se edhe për opinionin publik është i mirëseardhur marr parasysh situatës. Në Hagë ka udhëtuar edhe zoti Jakub Krasniqi, ish zëdhënësi i ushtrisë shqiptare të Kosovës, ish kryeparlamentari, Shukri Buja ish deputet dhe natyrisht komandant i rëndësishëm i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Besnik Zyrapi, shefi i shtabit, i cili pritet të paraqitet. Janë figura të rëndësishme të strukturës organizative të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ftesat pritet të vazhdojnë edhe më tutje, kjo do të thotë se gjykata speciale do ketë goxha shumë punë, por edhe ish pjesëtarët e UÇK-s do duhet të përgjigjen ftesave të tyre. Absolutisht, përgjigjja e ftesës tashmë nuk është në diskrecion e individit, është detyrem ligjor, në kundërtën dhënshëm kushdo që njëra një ftesë nga dhomat e specializuara mund përballet, mund paraburgoset deri në pritje të çështjes përfundimit të hetimit kundër tij, eventualisht akuzimit ose jo. Mirë po, kemi një vertë në nxehtë, mund ta quajmë tani, e cila ka mundësi që të shoqërohet nga një vjesht po ashtu nxehtë me një dimër shumë të ftoftë, kur e them me një dimër shumë të ftoftë me personat akuzuar, jo pse jo edhe të paraburgosur në rast se pason, në rast se dyshon prokurori përkatësisht gjykata aprovon kërkesën për një masë sigurie,
Mirë po, është e vërtetë se dhomat e specializuara filluan me një ritëm relativisht vogël, madje një pjesë e qytetarëve filloi ta humbë edhe besimin, sepse edhe këta qenë kanë njësoj sikur të tjerët, por me gjas gjitha gabimet që kanë ndodhur në të kaluarën nga Tribunali i Hagës, nga gjykatat e UNMIK-ut, nga gjykatat e ULEX-it, prokurorët të cilët një pjesë e tyre dhe kanë punu për këto institucione, i kanë sanu, kanë marrë leksion. Dhe që kanë bërë ata për bindjen time, ata vetëm janë marrë me sigurimin e provave, në mënyrë që të mos mund t'i kundërshtaj dhe mos mund të asimilohen ato prova në asnjë formë, dhe kanë lënë për fond, siç e përcakton edhe procedura penale, stadi pothuajse i fundit në një hetim është intervistimi i personit dyshuar. Tani, zotja Haradinaj dhe kush do tjetër nga këta zotrinj që janë ftuar, kanë të drejten për të përballur me secilin pretendent, kanë të drejten mësojnë edhe emrat e palëve dëmtuara të paraqitur, kanë të drejten mësojnë edhe emrat e dëshmitarëve, nëse janë koduar dhe nuk kanë marrë ndonjë nofk nga dhomat e specializuara, por gjithsesi kanë të drejtë të mësojnë se çfarë ata kanë deklaruar kundër tyre. Për ta përmbledhur, ne nuk mund të themi se dhomat e specializuara nuk janë aktive. Ajo frika ose tentimi për t'i shfuqizuar ligjërisht dhomat e specializuar, duket që i ka motivuar ata juridikisht, dhe ata kanë motivuar ta përshpejtojnë punën. Nuk kisha me thënë që ata është dasht punën, shiko, kur janë kriju dhomat e specializuara, dhe duhet të kishte goxha shumë dëshmi të mbledhura për ta justifikuar trysninë. Unë kam qenë në pjesë e institucioneve së kohë dhe ka qenë një trysni enorme. Një trysni enorme për t'i themelu dhomat e specializuara dhe besohej se dhomat e specializuara, siç po rezulton tani, nuk krijoheshin ose nuk janë krijuar për të pas individ caktuar të zonat caktuar, të fshatrat caktuara apo qytetet caktuara. Është thënë edhe në mes rreshtave se potencialisht mund të jenë nga presidenti i shtetit deri të zyrtarët më të vogël të ministrive, drejtora, kështu me radhë, që kanë të kaluar të asaj periudhe. Mos harrojmë që dhomat e specializuara. Dhe lidhja gjithçka ka qenë tek raporti Dikmartit. Shiko, po ka fillu dyshimi për raportin. Shembull, zoti Ramosh Haradinaj nuk përmendet. Jo, në raportin e Dikmartit nuk përmendet zoti Thaçi kryesisht në disa vende, mirë po. Dhe ftesa erdhi e para zotit Haradinaj. Shiko, çështja ftesa. Këtu do duan një pyetje, a ka politik këtu në këtë çështje? Sepse këtu është dyshimi, këtu është shqetësimi i shumëkujt. Unë e kam thënë dhe po përsëris prap. Do të isha naivi më i madh në këtë botë, po që se besoj që edhe prokuroria nuk është instrument i dikujt. Dhe po që se do të besoja që asë drejtësi s'ka shansë të ndërhyjë politika. Si drejtësinë e Kosovës, si drejtësinë e Amerikës, si drejtësinë e krejt botës, veç varet instrumenti se sa përdori. Nuk mund ta përjashtoj asnjëherë kurrë se zoti Haradinaj të jetë targetu jo për nga sasia provave që janë kundër tij për ta ftuar eksaktësisht në këtë periudhë siç është ftuar, por është targetu edhe për motive tjera të cilat mund të kenë karakter politik. Por ajo çfarë asnjëherë nuk mund të ndodhë është që dikush nuk mund të dënohet, pra të ftohet gjithmonë, mu inicu procedurë penale është e mundshme kur do, veç me pas një prokuror të mjaftshëm ose eventualisht dy policë që s'kanë fort shpirt kështu në aspektin procedural, por kjo nuk përjashtohet. E tham te raporti Dikmartit, ka filluar me raportin e Dikmartit, por gjithsesi vetë fakti që është zgjeruar jurisdiksioni i saj dhe vjen deri në vitin 2000, nën kupton që ai më ka qenë vetëm një indicje për të tu. Madje pretendimet e Dikmartit janë demantuar nga vetë prokurori Williamson, i cili pa të thënë që ne nuk kemi gjetur. Një pjesë, me qenë se sërgjet për pretendime për trafikim me organesh. Po në pjesën më që patizon goxha shumë hapësirë në për gjitha mediat ndërkombëtare, realisht. Kur ishte plasuar raporti ajo që kanë njollos më shumë por kjo pjesa tjetër ka mbetur. Ajo që kanë njollos më shumë të liderët të shtetit tonë dhe kanë qenë këto pretendime, pra njerëz na kanë pa në kufit e njerëzve kriminal të llojit vet. Ata që kanë besu, një botë demokratike që ka besu që një kryeministër i vendit aso kohë është marrë me trafikim organesh, ai ka arrit, Dikmarti ka arrit efektin e saj. Dëmet ndaj Republikës Kosovës kanë qenë të mëdha edhe të vazhdueshme. Po mirë, flasim pak për atë se sa paraqet një drejtësi realisht në atë çfarë ka ndodhur në vitin 1998 dhe 1999, por pas saj marr parasysh jurisdiksionit të gjykatës speciale. Një gjykatë speciale që krijohet vetëm për të hetuar krimet e pretenduara të ushtrisë qytetare të Kosovës. Në një moment kur agresori ka qenë tjetër kush. Agresori ka qenë Serbia. Ajo çfarë më vonë është
e ka trashëguar nga Jugoslavia e dikushme. Sa ka këtu drejtësi, zoti Berisha, kur po flasim për atë periudhë? Dhomat e specializuara janë etiketuar me nocionet të shumta, si gjykatë raciste, si gjykatë e njanshme, ndjek personat etnikisht, e kështu me radhë. Por ajo çfarë është e sigurt dhe që si jurist e them çdo herë pa më dridhë qerpiku, është se kushdo që ka kryer krem dhe faktohet përballë një gjykate të pavarur duhet përfundojë në burg e jo me nejtë në shtëpi. Kjo është kushdo. Pra, si ai që ka pas një uniformë me 3 shkronja në ballë, si ai që se ka pas hiç, si ai që ka pas me JNA, si ai që ka pas paramilitar, ka kryer krem. Dhe ligji e cilëson si krem dhe provohet si krem përballë një gjykate të pavarur, të pandikuar dhe objektive, duhet shkojnë në burg. Kjo nuk do duhet këtë pjesë e zhargonit tonë, kam qenë kështu, kam bërë këtë. Është njëjë sikur se këta që sot që janë lider, na thirrën në të kaluar me justifiku këtë korrupsionin ditor që jetojnë qytetarët për çdo ditë. Nuk do duhet përdorur ai bagazh i asaj pjese. A është drejtësi fakti që 13.000 kemi të vrarë e të zhdukur përballë atyre që supozohet janë 1.500 të komuniteteve tjetra? Absolutisht jo. A do duhet kishte një gjykatë e cila nuk targeton një pjesë të grupit etnik, pra të komunitetit? Absolutisht pajtohem që do duhet ishte më ndryshe, pra do duhet kishte, por besohet nga faktori ndërkombëtar, besohet se herët avon serbët dhe komunitetet tjera, cilët kanë kry krimen në Kosovë, do të ndjekin vetë shqiptarët. Sepse thash që ato krimen nuk vjetrohen. Kanë më shkue, kanë musërëllate, kanë më ndru identitete, kanë po kur asnjëherë të vetëm. Ditën kur të bëhemi pjesë e Interpolit, ditën kur sigurojmë një ulse në institucionet cilat domosdoshmërisht japin ndihmë dhe përkraje ndërkombëtare në çështje juridike, të gjithë serbët të cilët do të identifikohen, do dënohen nga institucionet e Republikës Kosovës. Kurdo. Prandaj kemi një gjykatë për cilën është besu që dhomat e specializuara janë të domosdoshme përballë paaftësisë dhe pamundësisë nga gjykatat vendore për të përballë me këta njerëz. Me pa kështu në rrafshin me i lidh syt, dush me besu që po, gjykatat vendore asnjëherë nuk do të mund, e në veçanti nuk do të mund të çonin ftesa për njerëz që kanë kalu proceset Hagës ose do duhet i bënin proceset shkeleshko. Kryeministri në dorëheqje Haradinaj pas ftesës mori një vendim radikal politik. U tërhoq dhe dorëheqje të parevokueshme nga pozita e shefit të ekzekutivit. Tha se nuk dëshiron të shkoj në Hagë si kryeministër i Republikës Kosovës, dëshiron të shkoj në emrin e tij personal. Si e keni parë këtë veprim të zotit Haradinaj në raport me gjykatën speciale? Shikon, unë mendoj që zoti Haradinaj veprimin e tij të dorëheqjes veprimi mençur politikisht, veprim i cili për momentin e bën një viktim për herë të dytë që e lën postin e tij për t'u përgjigjë drejtësisë ndërkombëtare. Juridikisht i domosdoshëm për bindjen time, sepse vetë takimet e tij me persona të caktuar nga dhomat e specializuara kam përshtypjen që e ka kuptuar mes rreshtave që nuk do duhej që ai të shkon në cilësinë e kryeministit, reagimi qytetar po ashtu do të ishte. Çfarë nëse shkonte në cilësinë e kryeministit? Shkonte për kredibiliteti i institucionit të Republikës Kosovës do ishte zero, institucionet e Republikës Kosovës dhe në veçanti vetë zoti Haradinaj do izolohej tërësisht. Askush më nuk do ja çel këtë derë në emër të kryeministit, por do i thoshte se është koha që ju më përgjigj ftesës, mu tërheq nga jeta publike. E përsëris prapë në kohën kur i kemi jetuar punën e institucionit të Republikës Kosovës, ne kemi pas edhe për kryetar komunash kur është ngrit një akt akuzë koti, neve na kanë ardhur kërkesat, jo vetëm këshilla, po edhe kërkesa eksplicite nga miqt, që do duhej të tërhiqej nga jeta spaku ta ngrin postin ose të gjenë një formulë tjetër për të përballë me drejtsinë, po jo në petkun e zyrtarit shtetëror. Zoti Haradinaj shkon si kryeministër në detyrë, pra si kryeministër në dorëheqje, por gjithsesi shkon si kryeministër sepse sot mbajti mbledhjen e tij në kabinet me stafin e tij dhe vijoi rrugën për në aeroportin e Republikës Kosovës. Nuk mund ta pranojmë faktin se zoti Haradinaj është të zhveshur nga gjitha funksionet. Zoti Haradinaj edhe sot ka mundësinë për të
kontrollu policinë, për të kontrollu drejtësinë, kuptimin e Ministrisë së Drejtësisë, jo drejtësinë cilës ai po i përgjigjet, kështu që zoti Haradinaj de facto dhe de jure është kryeminist deri në ditën kur ai ndrohet. Nuk ka fuqi ekzekutive për të nënshkruar vendime të mëdha me implikime buxhetore dhe ashtu me një buxhet varfër e të konsumuar maksimalisht, por zoti Haradinaj nuk po shkon. Lëvizja e zotit Haradinaj unë mendoj që duhet shihet më shumë në këndvështrimin e përfitimeve politike, duke marrë parasysh se kishte një qarje goxha të madhe të relacionit partneritetit mes partive në pushtet, dhe sigurisht zoti Haradinaj ka vlerësuar që është momenti më i mirë që ai tani me këtë shkas të jap dorëheqje, sepse zoti Haradinaj nuk e dha dorëheqje ditën e parë kur u ftuan nga ose i takoi zyrtarët e tribunalit. Po, këtë e kishte bërë sipas ti, kur e kishte konfirmuar ftesën nga gjykata. Ftesa, me vetë faktin që ata të kanë vizitu dhe kanë arë në emër të një institucioni, ata e kanë ditë që ata nuk vinë me këndërgu ftesa për dasëm. Edhe as nuk ftojnë për në aheng kështu për me përru diçka. Vizita atyre ka qenë indikacion, besoj unë zoti Haradinaj e ka pas edhe në vedijen e tij që mund t'jetë potencialisht i ftuar, tani duke qenë në kryet ekzekutive, duke pas një shërbim inteligjent që e kontrollon dhe i raporton atij, duke pas një polici po ashtu që e kontrollon dhe i raporton kryeministrit, duke pas gjykatat vendore që nuk është pamundur të mbledhen prova në Republikën e Kosovës pa e kuptuar një kryeministër për vetveten spaku, i bie që zoti Haradinaj ka pas pritshmëri që ai mund të ftohet në cilësi, por zoti Haradinaj fakti që ka zgjedhur dorëheqjen në këtë rast, unë mendoj që është një veprim i mençur politik, ja tham edhe e nënvizoj këtë, sepse zoti Haradinaj ka arritë të mbajë jashtë loje njerëzit që ka bashkëqeverisë deri më tash, njerëzit që e kanë etiketuar me lloj-lloj epitetesh, që e kanë cilësuar që më ashpër sillet me Amerikën se sa me Serbinë, ose paralelisht njërin si me tjetrin, dhe tani zoti Haradinaj pretendon që në rast se ai nuk ka një akt akuzë në muajt në vem kundër tij, ai beson dhe ka logjik me besu që do të jetë më i votuar. Ti rreket garos politike. Më i votuar se sa në zgjedhjet që ka qenë gjithsesi. Shohim se çfarë do të ndodhë për një gjë të tillë. Tema është implikimet juridike, padyshim 90% folëm për këtë çështje, po flasim pak edhe për implikime politike, ka dhënë dorëheqje kryeministri. Ka dhënë dorëheqje kryeministri, ndërkaq presidenti po heziton me shpallë zgjedhje, kështu rrallë gjën këtë. Presidenti se kemi parë ende duke bërë një veprim. Është në zonë. Ambasadat nuk janë duke komentuar një gjë të tillë. Subjektet politike janë duke kërkuar zgjedhje, nga e para deri të fundit nuk kanë parë dikush ndonjë subjekt politik, të paktën deklarativisht, publikisht, të ketë hezituar për të shkuar në zgjedhje. Çfarë implikimesh politike në këtë situatë ka tani më kur kryeministri është dorëhequr dhe kur situata duket të mos jetë kaq e thjeshtë? Jo, sigurisht nuk është kaq e thjeshtë për shkak se vetë fakti, vetë injorimi i zotit Haradinaj që i ka bërë institucionit të presidentit, respektivisht zotit Thaçi si emri i përveçëm, dhe zotit Veseli si partneri i koalicionit, po edhe zotit Limaj dhe Pacolli duket, sepse lajmin fillimisht e bërit e njohur ku si thaj e bëra aty ku janë përfaqësues të tyre, pra bëra ku i kanë ministrat e tyre, po jo ku janë ata nënshkrues të marrëveshjes, nën kupton që ka pas një frym jo të mirë bashkëpunimi, një mosbesim në kufit maksimal. Gjë që e ka konfirmuar. Implikimet politike tani janë të mëdha, sepse e para PDK-n përbindjen time është në pozitën më të pafavorshme të mundshme për t'ju qasë zgjedhjeve, sepse jo vetëm që është ka dalur e lagur, që thot popullin nga ky koalicion, por ka dalur me disa njolla të qeverisjes, cilat vështirë lahen, jo se jo për një mandat ndarshëm. Ndërkaq, zoti Haradinaj, sado që mori një vendim për cilin e nisi gati luftën, e kam thonë disa herë dhe për përsëris prap, që ishte demarkacioni me malin e zi, pretendonte që i humbëm 8200 hektar, e kështu me radhë, ishte po i njëjti kryeministër që doli dhe i luti deputet, ju ftoi që ta votoni vllazërisht, miqësisht e kështu me radhë të tjera. Pra zoti Haradinaj e bëri një gaf të madhe dhe i shkeli fjalët e veta kur e mori pushtetin, shkeli premtimet për viza mbrana 3 mujorëshit e kështu me radhë, ndërkaq zoti Haradinaj ditën para se më dhënë dorëheqje e pam për një taktik tjetër politike, që dihet që rezultati i saj është pothuajse zero, prodhoi një komision për rishikimin e vizë kufitare, për të mos ia lënë vetes këtë njollën se shikon unë bëra atëherë marrëveshjen, por prap themelova komisionin. Çështja tjetër ose jo? Po, çështja tjetër që zoti Haradinaj e bën të komplikimin në këtë pikë,
është çështja takses. Pra zoti Haradinaj la një taksë cilën PDK aftoi disa herë për ta heqë, dhe tani kushdo që do ta merr qeverisjen e ardhshme ka maksimalisht vështirë, detyrimisht e ka barë dhe mund ta heqë vetëm një kuvend i cili mund t'i ketë 2/3 e votave, pa as atëherë jo, pa pas një garancë. Kështu që zgjedhje do të ketë, se nuk ka shans mos me pas zgjedhje në një frymë e cila kërkohet nga shumica partive politike, por zgjedhjet bishtnimet do thonë shkoni dialogun kryen. Jo, ata ndërkombëtarët po mendojnë që po shohin ëndra, edhe janë ëndra absolutisht ëndra që ata do duhen fakt të duhet. Janë vetëm ndrimtar ndërkombëtarët. Jo, janë ndrimtar dhe do duhet. Në këtë situatë nuk janë ndrimtar sepse në Kosovë, zoti Berisha, po ndërhyj për shkak të argumentimit, ndërkombëtarët, sidomos edhe Bashkuarat e Amerikës, janë hisedarë të pavarësisë. Shiko, ata hisedarë të pavarësisë janë njëjtë sikurse ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, komandantë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, viktimat e dëshmorët e martirë, dhe kemi thonë disa herë, kur na kanë prunë që tu i kemi thonë me paditë me konsen që paketohet, ta japim mrapa. Askush se ka drejtën, më na qu neve me negociu me Serbinë përderisa punë të llami kemi në vendin tonë. Pra nuk kemi qeverisë, nuk kemi qeveri me rezerva buxhetore. Çtash me kap një malarje me kalu kësajde, një virusi joni, ne s'kemi rezerva shtetërore. Kështu që nuk i kemë rëndët më shku më marrë vesh me Serbinë. Ndërkombëtarët e kanë provu, dhe përderisa ishte zoti Haradinaj kryeministër, kanë provu me zotin Mustafa, kanë provu me zotin Kurti, kanë provu me zotin Ahmeti që dikur ju bashku zoti Ahmeti me gjithat me një çmim që ata e dinë pse, por që provuan që ta kulmojnë dialogun. Gjykata kushtetuese erxoi një kombinim, një mishtegër në thojza ose një tumor të institucionet të Republikës Kosovës, dhe tha që nuk mundet me qua asnjëherë mantrën e tij përpara në këto kushte dhe në këtë frymë të përbërjes politike, të korrigjimit ose shkembimit territorëve, dhe ajo pjesë ka vdekur. Ndërkombëtarët veprimin më të mirë që do të duhet ta bënin tani, ti inkurajojnë qytetarët e Republikës Kosovës, gjithë ata që kanë abstenuar në zgjedhje në vite e ndër vite, që dalin dhe zgjedhin përfaqësues të tyre që ju besojnë më së miri për mi përfaqësuar interesat e tyre. Nuk duhet tash me i bë presion Kosovës me institucione që kryeministri shkon para gjykatës, nesër mund të jetë edhe presidenti, sprehashtohet mundësia edhe kryetari i parlamentit, pra nuk ka frymë. Ndërkombëtarët kanë kështu sikur me quajtur si një copy paste të deklarimeve që po duhet me u hap, në kanë me dialogu. Shohim se çfarë do të ndodh. Unë ju falenderit shumë për prezencën. Nësi, falenderit shumë. Spotë publicitare, kthehemi me informacione tjera, çndroni edhe më tuti me ne. Jemi rikthyer drejt për drejt në studion e Infomagazines. Një person është gjetur sot i vdekur brenda banesës së tij në lagjen Dardania në Prishtinë. Kjo është konfirmuar nga zëvendësi i policisë për rajonin e Prishtinës Bajram Krasniqi, i cili tha se rreth orës 10:50 minuta në banesën e tij nga familjarët është gjetur i vdekur personi me inicialet FG, i lindur më 1977. Sipas tij, vdekjen e personit e ka konstatuar njësia e urgjencës e Prishtinës derisa lidhur me këtë rast është njoftuar prokurori kujdestar dhe njësia e hetimeve rajonale. Ndërkohë po sot në Prishtinë një zhvillim tjetër është protestuar kundër racizmit me motën kundër vrasjeve institucionale. Marshi protestues ka nisur nga sheshi Skënderbeu për të vazhduar deri tek Këshilli Prokurorial i Kosovës. Detajet nga kronika. Pankarta që po mbajnë në duar tregon arsyen e marshit që do ta bëjnë përgjatë shesheve në kryeqytet e deri te Prokuroria e Shtetit. Kështu qytetarë të shumt po shprehin pakënaqësinë e mllefin që ka ndaj policisë e prokurorisë përmes protestës me moton kundër vrasjeve institucionale. Ata lën fajtor këto institucione për vdekjen e fëmijës në Fushë Kosovë nga përdhunimi javën e kaluar. Prindërit e viktimës kanë raportuar disa herë brenda 4 muajsh që fëmija i tyre po dhënohet seksualisht. Kaluan disa muaj dhe policia dhe prokuroria diskriminuese e Kosovës nuk dërgoi asnjë dokument dhe nuk ndërmori asnjë veprim për mbrojtjen e këtij djalit. Qyqa Allahu ankua se rasti përdhunimit e vrasjes së fëmijës nga etniteti jo shumicë në Kosovë tregon se shteti është diskriminues e racist. Shteti me rastin e fundit po na tregon që të qenurit anëtar i një etnie jo shumicë, i një klasë të varfërve mundet me të kushtu me jetë. Marshit ju bashkangjet edhe deputeti i vetëvendosjes Xhelal Sveçla nga Komisioni për Kthim dhe Komunitete.
Ne po lumtojmë të vërtetën në detaje dhe e gjithë absolutisht ne do të kërkojmë për gjithë alshimet mosat, qoftë mosa administrative, qoftë edhe penale. Organizatorët thanë se policia e institucionet tjera e mbajtën të fshehtë emrin e prokurorit i cili u mor me rastin e viktimës. Da i paralajmëruan protesta edhe tek gjykata themelore në Prishtinë për të kërkuar shkarkimin e menjëhershëm të prokurorit në fjalë. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian UNDP dhe Komuna e Prishtinës u bën bashkë për të financuar revitalizimin e varrezave hebraike në lagjen Arbri këtu në Prishtinë. Në këtë vend të kryeqytetit pritet të ketë shumë investime. Kështu Bashkimi Evropian UNDP dhe Komuna e Prishtinës ka vendosur të financojë revitalizimin dhe rregullimin e hapësirës së këtyre varrezave hebraike të vjetra rreth 200 vjet në Arbri. Të krijohen një shesh ku do të mund të mbahen evenimente të ndryshme, po ashtu do të vendosen banka apo mobilje urbane ku njerëzit mund të vinë edhe të pushojnë këtu apo të kalojnë kohën. Implementimi i këtij projekti do të bëhet nga UNDP, ku përfaqësuesit e saj thanë se ky është një hap i rëndësishëm i Kosovës për ruajtjen e trashëgimisë. Emrat e shkruar në këta gur të varrezave na tregojnë për banorët e hershëm dhe reflektojnë një diversitet etnik të popullatës së veçantë të Prishtinës. Mënyra se si janë dizajnuar këta gur, të gjitha këto janë pjesë e historisë së Kosovës. Për varrezat hebraike, të cilat janë edhe pjesë e trashëgimisë kulturore, u tha se intervenimi ishte më së i nevojshëm. Ky projekt të shërbejmë të ardhmen edhe për vizitor që vizitorë të ndryshëm të vinë ta vizitojnë këtë vend dhe të njoftohen edhe me këtë kulturë. Ky investim është pjesë e projektit Dialogut ndërkomunitar gjithëpërfshirës për ruajtjen e trashëgimisë kulturore, ndërsa pritet të kushtojë rreth 30.000 euro. Klan Kosova që të djenë në patrullim përbashkët me njësitin e policisë në autostradën Arbën Gjaferi. Organet e rendit po përdorin automjetet fuqishme për të ndjekur shkelësit e ligjit në autoudhë. Ata thonë se pati raste kur ndaluan shofer që ngisnin makinën deri në 300 km/h. Detajet nga kronika. Janë vënë pas mbrapa kësaj veture për te kalim në anën e djathtë në autostradën Arbën Gjaferi. Automjeti i policisë arrin shpejtësinë 210 km/h, por Mercedesi me targat e huaja nuk ndalet. Ndjekja vazhdon edhe për 5 minuta. Vetura policore nuk e ka problem të mbajë këtë shpejtësi, madje edhe të arrit nëse është nevoja. Megjithatë, automjeti që po ndiqnin fillon të ndalet. Vozitësi u befasua që në autostradë organet e rendit posedojnë vetura civile. Madje edhe të fuqishme, siç është BMW M3 me 400 PS. Po, shumë do interesant, se kom prit që kanë Kosovë politë civil, jam mësu të rrugës Knej, Kroaci, Sloveni, Serbi, këtë kanë civil, ama në Kosovë se kësha prit që ka. Këtë vetur njësitja autostradave i policisë së Kosovës e ka në pronësi që më shumë se një vit. Me të kishin arritur të ndaloj një vetur të tipit Tesla që po zhvillon të shpejtësi mbi 300 km/h. Dikur rreth 200 km/h janë më të shpeshta si kena mujt minol, për shembull, ose rastet veçanta kunaj se kanë mund me laser 304 km/h. Kjo vetur sportive që është e konfiskuar arrin shpejtësi maksimale afër 300 km/h. Por si e tillë ka ndihmuar shumë këtë njësit që ta kryej detyrën me efikasitet. Është më lehtë mi përcjell automjetet me krahasu me Shkodën, edhe i identifikon kundërvojtjet me këto makallajse me to, se ai vrejet që është kerëzyrtar. Njësitet e trafikut në Kosovë përdorin edhe veturat të tjera civile, madje edhe që i afrohen me performancë kësaj BMW M3. Reklamet nga arena ndërkombëtare veçojmë informacionin se Boris Johnson do të bëhet kryeministër i jashtëm i Mbretërisë Bashkuar pasi u zgjodh udhëheqësi i Partisë Konservatore, duke mposhtur Jeremy Hunt në garën
e udhëheqjes së partisë. Sipas mediave britanike, ish kryebashkiaku i Londrës, i cili për një kohë ka treguar ambicje për të udhëhequr vendin e tij, fitoi garën me 66% votave nga 92.153 votues. Ai ka marrë 46.656 vota. Pjesëmarrja ishte 87.4% nga 159.320 antarë të partisë. Me këtë rast ai mori edhe urime nga liderët botëror, përfshirë këtu edhe nga liderët kosovar, presidenti i vendit Hashim Thaçi, i cili tha se mirëpret të vazhdimin e thellimit bashkëpunimit me dyja vendet. Kjo marrë parasysh, si thot ai, faktin se Britania e Madhe është partner strategjik derisa miqësia është e përhershme. Urime për Johnson ka dërguar edhe kryeparlamentari i Republikës së Kosovës Kadri Veseli, teksa kryeministri e dorëhequr Ramush Haradinaj nëpërmjet një postimi në Twitter ka deklaruar se marrëdhënia e vjetër dy palë që do të vazhdojë të lulëzojë dhe të forcohet. E mbyllim këtu edicion në sotëm të infomagazinës, klikoni klankosova.tv për secilin informacion të ri. Ne takojmë nesër, termin tonë zakonshëm. Mirëmbëngjes.